Pronari i makinës së cilës ju vu tritol mbrëm në Vlorë ka një të kaluar të rënd. Në vitet e mëparshme ati kanë vrarë vëllain, motrën, dajen dhe ortakun e ti. Dhe vet Elton Ismailit, kohon kur administronte një disko në Bregdet, i kanë bërë një atentat. Ai u tha gazetarve sot se në momentin kur ka shpërthyer eksplozivi në makinë, ndodhej në banesën e prindërve të ti dhe nuk kishte konflikte. Disa vite më parë, motra, Enkeleda, u gjetë mbytur në breg të detit. Rreth qafës ajo kishte të lidhur fort një shall dhe ekspertët e klasifikuan si vrasje, por që autori nuk u gjet. Në atë kohë Elton Ismaili ndodhej në burg pasi ishte shpallur fajtor për rrëmbimin e Klajdi Shehut, nipit të bosit të Çimentos Sulo Shehu. Ngjarje ndodhur në vitin 2003. Ai u dënua me 14 vite burg në një proces që pati në bankën e të akuzuarve edhe 4 persona të tjerë. Klajdi Shehu u mor forcërisht dhe biznesmenit Sulo Shehu ju kërkua një sasi parash për lirimin e tij. Pas 3 ditësh, pengu u lirua kurse 5 bashkëpunëtorët përfunduan në pranga. Vetëm një shpërzim. Dori shpërsimi dore me vrapun. Ishte i fort shpërsimi? Shpërsimi pa parë dje. Atentati më i fundi nda Ismailit ndodhi mbrëmin e kësaj të martë vetëm 100 metra larg nga vendi ku ekzekutua 40 vjeçari nga Tropoja.